Drejtori i përgjithshëm për fqinjësi dhe zgjerim në Bashkimin Evropian, Christian Danielsson, është takuar sot me kryeministrin Edi Rama dhe kryedemokratin Lulzim Basha, ashtu si delegacioni i Parlamentit Evropian disa ditë më parë, edhe ai foli me nota kritikuese ndaj veprimeve të opozitës dhe se bie ndesh me rrugën e integrimit drejt BE-s. Ndërkohë, Basha u shpreh sërish i vendosur për vazhdimin e këtij aksioni, duke thënë se e konsiderojnë regjimin e Edi Ramës të mbaruar një kufom që pret të kallet. Partia Socialiste thotë se protestat nuk janë të popullit, por të organizuara nga opozita dhe se ata nuk do të dorëzojnë pushtet në tavolinë. Në një intervistë për Tirana Today, ish deputeti socialist, njëherë antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Kastriot Islami, shpreh se përgjegjësi kryesor për këtë situatë është Rama. Ndër të tjera, Islami thotë se ministri i Brendshëm Sander Leshaj duhet të hetohet për lëndët e hedhura drejt protestuesve. Janë qëllimet e opozitës të sinqerta? Gjërat kanë shkuar në një ekstrem të pa imagjinueshëm. Opozita shqiptare nuk ka asnjë rol më në parlamentin shqiptar për sa i përket vendimarrjes. Edhe fjalën parlament, majoranca e ka diktuar ose flit siç duam ne, ose ndryshe ju do hani dajak në parlament, dhe ka ndodhur pikërisht të orkestruar edhe nga vetë Rama. Opozita ka qenë detyruar të shkojë në një veprim që është in extremis. Pra nuk është dëshira e opozitës të shkojë në veprim in extremis, por nuk ka asnjë mënyrë tjetër. Kam qenë dhe do vazhdoj të jem në protestat. Mbrojtja e gardës është një nga çështjet më të diskutuara që po bëhet gjatë protestave. Për juve është normale gazi që përdoret? Si duhet mbrohet garda? Aty nuk ishte thjesht gazi lociellës, po ishte një gaz neuroparalizues. Në përgjithësi këto janë lëndë helmuese që dikur janë përdorur në luftë, pra nga ushtrit, kurse tani ka filluar të përdoren nga policia në rasin e protestave masive. Fati keq është që ministri ka një formim ushtarak dhe ai përdor keq ato lëndë helmike që janë kundër, duhen përdorë ndaj armiqve, i përdorë kundër qytetarve. Dhe unë mendoj që ai do mbaj përgjegjësi dhe e vetme gjë që mund ta shpëtonte atë njerëz do të ishte burgu. Është kërkuar që të largohet Rama, të krijohet një qeveri tranzitore, dhe kjo qeveri tranzitore jo të sjellë PD-n në pushtet ose opozitën në pushtet, por të organizojë zgjedhje lira të ndershme dhe të jenë qytetarët ata që vendosin nëpërmjet zgjedhjeve të lira të ndershme. Kjo është një tezë e Ramës që kërkon t'ia shesin ndërkombëtarëve që opozita më kërkon pushtetin në tavolinë. Absolutisht është e vërtetë. Pretendimet e tjera ka qenë që opozita ka frikë nga SPAK-u. Këtë nuk e ha absolutisht asnjëri, sepse opozita nuk ka asnjë rol për ta penguar më krimin e SPAK-ut. Dhe aq më tepër sot opozita, edhe sikur të ketë frikë, leqës ka frikë, po edhe sikur të ketë frikë opozita, praktikisht është pa mandat dhe njerëzit pa mandat mundet të kapen shumë kollaj nga SPAK-u dhe nga BKH-ja. Kështu që, domethënë, gjitha këto janë pjesë e një mashtrimi dhe gënjeshtre idiote të Ramës që kërkon të manipulojë opinionin ndërkombëtar. Tani nuk kemi dy palë në një krizë politike, po kemi majorancën përballë popullit. Dhe kriza pikërisht këtu është thelluar. Vetëm zgjidhja është të shkohet në zgjedhje dhe për të patur zgjedhje lira ndeshme e vetmja është që ato të çlirohen nga korrupsioni, krimi dhe kërcënimet e votuesve. Përgjegjësi i vetëm dhe kryesor i cilave është Edi Rama.